Gjirsit Roka është një djalë me aftësi ndryshe, i cili ka fituar medaljen e arit në lojra speciale olimpike në Berlin. Në podcastin flasim në bashkëbisedim me kryeministrin Edi Rama. Gjirsi foli për rrugën e tij që e nisi si i kushtozuar për shkak të sindromës Down. Notin e kam firu 9 fjet ose 15 fjet, dhe nuk jam në të rokurën. Unë tuat për maksimumin e maksimumëve. E të jem unë një kam kampionët më të më thejnë se ka Sipria sot. Nuk kanë munguar notat e humorit, teksa Gersi komenton veshjen e kryeministrit. Te veshja, po kështu vishem unë edhe kur më shem televizor. Nuk është e kurosu, nuk është e krepur, si plus. Sa ka Gersi nuk e mohoi pëlqimin që ka për kreun e qeveris, por zbulon se bindjet socialiste të SOM-s kanë ndryshuar. E tjera ma, unë të kam tje këtu me supë më një kur si flet në kufend. Po, sepse unë jam fan si jotë, mami ka sënë shumë me ju, por ka raste se ju ka të rethur. Po, unë nuk mërzitem me mami. Në base një moment caktuar, ka thonë jo, këta nuk po e bëjnë sa duhet punën që unë i kam votuar, po da i nuk ja zhjithë dhe nuk ja zhjithë, kjo nuk diskutohet. Në fund Gersi e përshëndeti kryeministrin me një këngë nga këngëtari i tij preferuar. Pa të punën e Lala, kësin dhe harta, se këtë edhe panka.